Sinoptikani jep njoftimin e fundit të rriqet i nxehti afrikan do të rikthehet serish. Tërhiqet vala të nxehtit afrikan në vendin ton. Sipas sinoptikanëve, kjo situatë moti me temperatura deri në 38 gradë Celcius do të zgjasë shumë pak ditë. Fundjava dhe fillimjava sjell tërheqje të përkohshme të masës së të nxehtit, duke bërë që maksimalet të luhaten mes vlerës 38 gradë Celcius në ultësirën perëndimore, por pas ditën e së martës kemi sërish afrimin e këtyre valëve të nxehtit, duke bërë që maksimalisht të ngjiten edhe 40 gradë Celcius në territorin shqiptar. Rreshtet e shiu do të jenë të pakta vetëm në zona malore. Në javën që lan pas në Shqipëri, temperaturat në hije arritën deri në 42 gradë Celcius.